Në një rënoj pa qati, pa dyer dhe dritare në Manatit e Lezhës, banojnë dy vëllezrit Nikol dhe Mehil Ndreca, për të cilët prej vitesh askush nuk është kujdesur për ta. Jetesa atyre është shumë e mundimshme dhe shpresët duket se kanë humbur tashmë. Kamera Euronews sjell këto pamje që nuk kanë shumë nevojë për koment. Në shtëpi gjetëm vetëm Nikolën, pasi vëllai i madh Mehili kishte shkuar që të rishte pensionin e invaliditetit. Në Lezhë Nikolën e njohin thuajse të gjithë si një njeri që ka nevojë për çdo gjë, por pak lezhjane din se ku ai fle, me çfarë ushqehet dhe si jeton. Ai tregon se jeta e tij dhe e të vëllait kanë qenë dhe mbeten një kalvar mundimesh dhe sot kërkon ndihmë nga të gjithë, e sidomos nga instancat shtetërore. Kush do ja ndihmë se s'ka shtet, shkon në bashi hiç, shkon në prefektur hiç. Unë jam të lip punës, nuk pasaj. Banor të hershëm të zonës thonë se kjo familje nuk është ndihmuar nga askush, dhe se dy vëllezrit kanë në rrezik jetën nga çasti në çast, pasi pjesa e çetisë mbetur rrezikon të zërë brenda nga amortizimi i saj. S'kan kurrin as sekundi. Unë shkoj shpesh aty, edhe madje jam përpjek edhe sa kam qenë kër plak për 11 vjet e gjys, jam përpjek për t'i një mu, po shpin e kanë jashtë zakonisht keq. E jo keq, po e mjerushme. Shumë mjerush. Unë bëj thirrje si ish kryplak, si komshi tyre, që ta ndryshoj të përpiqen ta ndryshojnë gjendjen. Kjo ishte një pjesë nga e përditshmja e dy vëllezërve Ndreca, të cilët kërkojnë përkrajen e shoqërisë dhe përgjegjshmërinë e organeve shtetërore për të ndryshuar mënyrën e jetesës së tyre, e cila është në kushte ekstreme.